Përshëndetje dhe mirë se erdhët në ora 5, takojmë edhe këtë pasdites të bashku, si çdo ditë në ekranin e Vizion Plus, sot në një atmosferë ndryshe, siç e shihni dhe unë përduar kam Tollombata, sepse sot do të flasim për festat që ne i duam më shumë, festat e fëmijëve, festat e të rriturve, festat e përvjetorit, etj. Po sigurisht do ta nisim me festat e para, me festat e fëmijëve, sepse janë ata që edhe pse her pas here thuhet që në mosha të vogla nuk është se kuptojnë shumë, prindrit në mënyrë të veçantë investojnë për ta bërë sa më të bukur festën e fëmijëve të tyre, duke organizuar festa të veçanta, duke ftuar personazhe që ata kanë më shumë për zemër. Sot do të mundohemi të kuptojmë çfarë duan fëmijët nga festat dhe përpara se ne të nisim bisedën, unë dua t'ju prezantoj edhe juve me dy personazhe. Me dy personazhe që her pas here bëjnë pjesë e festave të fëmijëve. Sigurisht që edhe kjo në varësi të dëshirave dhe preferencave që ata kanë. Tani, Kalamaja. Sigurisht që ku ka fëmijë nuk mund të mbahet rregull, por do doja që unë t'ju prezantoja me klonin të kuqe do ta marrësh, të kuqe, patjetër që të kuqe. Mirë, tani një sekond, të flasim një çik neve? Të flasim një çik me klonin dhe me Rapunzel, me dy personazhe që janë sot? Patjetër që po. Klon. Po. Kështu po të thrasësh? Po, pse jo? Kështu të njohin fëmijët. Shumë njohin. Si reagojnë fëmijët kur të shohin ty së pari? Si që shikoni, si të çmendur, si të lumtur, si të domethënë. Po, si të lumtur mund mos jenë, po. Jeni apo jeni të lumtur më? Po. Ja, shikoj të E di se pyet sepse thuhet që ka edhe fëmijë që trëmben nga kloni. Trëmben nga unë? Sa më e frikshëm jam unë? Mi frikshëm apo më? Unë i frikshëm! Ja, se mi frikshëm, ja. Se pranoj këtë akuzë. Kurse Rapunzel besoj se është pjesë e festave të vajzave, apo jo? Po, vajzat e kanë shumë qef princeshën Rapunzel. Apo jo, vajza? Po, çfarë bëjmë kur të shohin ty? O, vajzat, normalisht shohin flokët e mi, fustanin e thonë, ua, se e bukur që qënë ke Rapunzel, a më hapësh dhe mua të fustanin, se shumë i fryrë. Më thuaj që ka xhelozi mes personazheve. Tashi Sepse ka që fëmijët kanë të preferuarit e tyre dhe nuk duan një klon në ditëlindje, po duan një princesh, duan një hero. Po sigurisht që kloni është primari, sigurisht. Kloni është primari. Po sigurisht. Jo. Ne nuk bëjmë fare që do s'punja më i miri, kupton? Nuk e pranojmë. Mirë, ne do pyesim edhe fëmijët sigurisht që të kuptojmë se çfarë fëmijët duan. Po, dua një përgjigje të shkurtër. Në çfarë moshe fëmijët, po them nga eksperjenca juaj si pjesë e festave të tyre, fillojnë të kuptojnë që po festohet një ditëlindje për ta, apo po bëhet një festë për ta? 2 vjeç. 2 vjeç? Po. Do me thënë në 2 vjeç që kuptojnë? 3 vjeç. 4 vjeç. 100 vjeç. Mirë, Kalamaja, a ulemi tani se dua të flas pak me juve. Ulemi shpejt aty te këndi jon, njëri pas tjetrit, sepse duaj që të më thoni pak ju. Kush e do mikrofonin? Kush e do mikrofonin përpara? Ha, kush? Ti, mere ti. Edhe ndërkohë kur të flisim dhe kaloni mikrofonin, njëri pas tjetrit në përduar, kush do që të flas? Ti je? Antea. Antea, sa vjeç je ti Antea? 12. Dhe do me thënë, ti ke festuar disa ditëlindje deri tani. Shumë. I sher pas here, të pëlqen të bësh fotografi në për ditëlindjet e tua? Po, shumë. Dhe kur ishe tani, çfarë kujtimi të kthehet, çfarë të pëlqen, çfarë s'të Nuk e pëlqen? di, më kujtojnë personazhet që kanë qenë të ftuar në ditëlindjen time, gjithë shokët e klasës që kam qenë në klasë parë, kam festuar ditëlindje me ta. Dhe personazhi që ti ke më shumë për zemër, cili është? Rapunzel dhe disa të tjerë. Kryesisht princeshe? Po. Po. Kaloj pak mikrofonin të shoqja jote? Kush do të flas? Çfarë do doje ti në ditëlindjen tënde? Cila do të ishte ditëlindja më e bukur që ti do kishe ndërruar ndonjëherë? Do doje që Mua prindrit vetëm ta më pëlqente që në ditëlindjen time të ishin disa nga shoqet e mia të ngushta, Aha. që është kjo vajza këtu Antea dhe Po. shoqja po edhe ti. Dhe tjetër? Ishte edhe disa personazhe të tjerë. Disa personazhe të tjerë, për shembull, Hirusja. tani besoj ke filluar të marrësh pjesë edhe ti në organizimin e ditëlindjeve të tua, apo ta bëjmë prindrit surprizë? Si do të pëlqente më shumë? Të merresh Më edhe shumë do më pëlqente surprizë. surprizë. Po. Ke patur ndonjë festë surprizë deri tani? Jo. Jo, ja, që prindrit e dëgjuan dhe besoj se në ditëlindjen tënde të ardhshme e kanë një ide më të mirë se çfarë të bëjnë për ditëlindjen Po. tënde. Kush e do mikrofonin? Ti. Mere.
Çfarë nuk do doje ti që të mungonte absolutisht në festën tënde të ditëlindjes? Sigurisht njerëzit e mi më të afër, shoqjet e mia të ngushta dhe personazhet. Ashtu, po personazhet që ti ke më shumë dëshirë, kush është? Rapunzel, Floni dhe disa princesa të Ka tjera. shumë të dashka me Rapunzel, vajzat. Vajzat më bëhen shumë. Dhe çfarë të pëlqen më shumë nga Rapunzel, flokët e gjatë? Po, bukuria që ka, fustani. Oh, sa shumë paska. Kush e do mikrofonin? Shpejt e vajza tjetër? Si do e doje ditëlindjen ti? Unë do e doja me borbardhën. Me borbardhën do e doje ti, ajo të pëlqen më shumë? Po, Me xhuxhat? po. Kush ka qenë ditëlindja që ti të ka pëlqyer më shumë? Kur kam qenë 4 vjeç, më ka pëlqyer. 4 vjeç, si sa vjeç je tani ti? 6. Oh, sa e madhe! E mban mend ti kur ke bërë ditëlindjen 4 vjeç? Po, Dhe si ka qenë? shumë e bukur. Pse ishte kaq e bukur? Kishte ardhur borbarda. E dinte mami jote që ti të pëlqente borbarda, prandaj? Po, e dinte. Mirë. Ndërkohë, goca që ke në krah ti, i pe një çik mikrofonin. Si e ke emrin ti? Dea. Tea, sa vjeç je? 5. Kur e ke patur ditëlindjen ti? Se mban mend mirë, nuk ka gjë. Si do të pëlqente ty ditëlindja jote? Të bëj në shtëpi, të bëj në kopësht, të bëj në një lokal? Si do të pëlqente? Në kopës. Në kopësht? Pse në kopësht? Nga që aty je me shokët dhe me shoqet e tua? Aha. Mirë. E kaloj mikrofonin, kush mbeti pa folur, kush mbeti pa folur? Ti, shpejt ja ta sjell vajza aty afër. Po ti si e ke emrin? Emma. Ema, po ti çfarë kërkese do kishe për ditëlindje, që të kuptojmë ne se çfarë duan fëmijët, se ndonjëherë prindërit i bëjnë ditëlindjet sipas dëshirës së tyre, pa e ditur se çfarë duan fëmijët vet. Unë dua që të kenë tek ditëlindja ime borbardhën, Flonin, që më pikturon. Ashtu do? Edhe i rushëm. Edhe i rushem, ti dashke shumë. Do marrim të gjithë personazhet e kukullave e përrallave ti sjellim. Po vajza bukuroshe, që ka dy bishta leca, si e ke emrin ti? Ajla. Aha, po ti sa vjeç je? 5. 5. I mban mend ti ditëlindjet e tua? Po. Çfarë mban mend më shumë? Kush të kujtohet? Kush të kujtohet? Kloni më duket. Gjë, po kisha vetëm motrat, kushërirat edhe xhaxhain. Pra, mami ty ta ka bërë ditëlindjen me njerëzit e afër, me familjarët e tu. Po. Të pëlqen ashtu apo do doje të kishe shoqe, shokët e tu? Po. Kështu do doje? Mirë, ja e shikon që kuptuam dhe diçka tjetër, që fëmijët duan ditëlindje edhe me shokët dhe me shoqet, edhe në kopësh, jo vetëm nëpër lokale ku na çojnë her pas here prindrit apo jo. Dhe çuni që është në fund fare aty te ty? Po ti si e ke emrin? Paulo. Paolo, vendos ti për ditëlindjen tënde apo vendosin prindrit? Una. Ti vet. Dhe çfarë i kërkon? Çfarë do ti për ditëlindje? Klonin, Aha. Batmanin, i rushën dhe përbardhën. Tani Batmanin e kuptova, po i rushën me përbardhën të pëlqej? Po. Po. Ti ku i ke për ditëlindjet e tua? Çfarë mban në ndonjë gjë kështu të veçantë? Kisha ikur te kushërirët te kopshti dhe po bësha një fest me kushërirët edhe shokët me shoqet. A, Kjo kuptoj. më mbajt më. Të pëlqejnë ty tullumbacat, të pëlqejnë këto gjërat e tjera që përdoren kështu për të bërë pjesë, për të bërë sa më shumë atmosferë, ditëlindja, festa? Po. Po. I ke patur të tilla? Po. Po. Po, kështu nga këto që bëhen tani, Rapunzel, që pikturohet fytyra, që fëmijët bëhen të bukur. Po. Aha, e kalojmë një çik mikrofonin te Rapunzel sepse ne do ta dorë mbas dore, në shpejt e shpejt. Ne do shohim në fakt se si E bëhen morëm këto. mikrofonin. Ne do shohim edhe pak më vonë, gjatë kohës që ne do vazhdojmë bisedën me të ftuar të tjerë se si ju organizoni festa dhe çfarë fëmijët duan. Por të paktën nga eksperienca deri më tanishme, çfarë i pëlqen më shumë? Apo këto janë kërkesat? Pak a shumë i kuptuam se çfarë duan. Po, pak a shumë kjo është, po pjesa e preferuar mendoj unë është kur bëhen të llombacet me formë edhe face painting. Aty fëmijët fillojnë me kërkesat, me unë i pari të lutem, edhe normalisht ajo është pjesa më e preferuar e tyre. Mirë,
Atere, Kalamaja, unë do doja që ju të kalonit të kato kubat që janë aty. Aty do ulleni, tani unë do dukem, u shduka, dhe aty do bëjmë face painting. Pra, Rapanza bashkë me klonin do të na tregojnë se si në përfesta të ndryshme fëmijët edhe pikturojnë fytyrat e tyre për të bërë pse jo personazhe, për të bërë si mace, për të bërë si tigër, për të bërë ca flutura, ca zemra etj etj. Ndërkohë ne do vazhdojmë të flasim për të kuptuar se si angazhojnë prindrit, sa shumë impenjohen ata për të bërë festa fëmijëve të tyre dhe për më tepër në çfarë moshe fëmijët fillojnë të kuptojnë që po bëhet një fest për ta. Një nga një do ftojmë tre motrat që her pas here ne njohim si Wingsat. Ftojmë të parën, Darina Nikola. Eja, Darin, mirë se erdhe. Faleminderit dhe për këtë atmosferë të shpejtë që ne krijuam këtu në Studion Ora 5. Faleminderit që jeni këtë studio. E ftuara e dytë është Jorida Nikola. Eja, Jorid, mirë se erdhe. Si je? Faleminderit që jeni këtë studio. Dhe e ftuara e tretë është Stella Nikola. Eja, Stel. Përshëndetje, faleminderit që jeni në Ora 5. Të ftoj të ulesh, e ndërkohë nisi me njerë bisedën për të kuptuar se sa i duan vërtet këto që ne përmendëm fëmijët në festat e tyre dhe sa mundoheni ju të kuptoni se çfarë fëmijët duan së pari, sepse prindrit mund të kenë kërkesa nga më të çuditshmet. Darina, besoj problemi më të madh e keni me prindrit se sa me fëmijëve. Ai problemi i parë, duhet të merremi vesh me prindrit, po ajo organizimi i festës nga ana jon kalon në disa hapa. Me thënë hapi i parë është biseda me prindin. Mundohemi nga biseda me prindit të njohim sa më shumë fëmijën, karakterin, personalitetin që kanë, çfarë dëshirash ka, cili personazh i pëlqen, lodrat që pëlqen më shumë. Pastaj fillojnë hapat me radhë, që janë zgjedhja e vendit ku do organizohet festa. Këtë e zgjidhni ju ata në bashkëpunim? Në përgjithësi e zgjedhin prindrit, po dihet që duhet të jetë dhe miratimi jon, sepse ne duam hapësirën e nevojshme që do organizohen lojra. Kemi nevojë dhe për fonin, për pajisje që do lidhin. Darin ti po flet, jemi duke parë disa festat të ndryshme të organizuara. Janë disa momente, sigurisht është momenti i teatrit, se ne kemi bërë dhe një shfaqje teatrale. Në teatr. Po, mund të vazhdojmë ndërkohë me bisedën, që ilustrojnë dhe fotot. Po. Siç po thosha, do me thënë që duhet kalojnë këto hapa për të rregulluar, për gjetur atë të përbashkëtën dhe festat dalë bukur, të mbeten të kënaqur edhe ata, por keni mundësi edhe ju, besoj që të bëni gjithçka që keni në mendje. Ndërkohë, Jorit, besoj nga festa në fest ka ndryshime. Ju nuk besoj se bëni të njëjtën fest gjithmonë apo jo? Mendohet se është e njëjta gjë pa asnjëherë. Gjë është e paparashikueshme. Prindrit zakonisht të vetë fëmijët nuk të lënë të varet nga temperamenti i fëmijës, nga tipi. Shumë prindër kërkojnë të detajuara se çfarë do bëhet gjatë festës. Kurse ne mundohemi të shpjegojmë këtë sepse gjithmonë një festë, sidomos fëmijësh, ka gjithmonë të papritura. I themi nuk mund të japim asnjë detaj, do shikojmë se ka fëmijë që pëlqejnë shumë të kërcejnë muzikën, ka fëmijë që duan vetëm lojra. Kështu që normalisht ne i përshtatemi që e rëndësishmja është që ditën e tij më të lumtur të ketë atë buzëqeshjen, ajo është kryesore. I kënaqur. Stella, sa kriteri kryesor besoj që edhe ju filloni të mendoni për një fest, duhet jetë mosha. Mosha e fëmijës apo? Do them të drejtën, nuk japim shumë përparësi moshës. Mendova se ishte e rëndësishme. Mund të filloj mosha nga 1 vjeç kemi bërë, deri 12-13 vjeç. Kuptohet që kur e 1 vjeç nuk është se kupton shumë fëmija, se sa të ftuarit e tjerë. Kurse më shumë sukses se 5-6 vjeç është festa më e bukur, që fëmijët i ndërojnë personazhet dhe duket që jetojnë me ata. Nuk e gjë, ne jemi në një gjysmë feste këtu. Gjithmonë të papritura, nuk e asnjë. Kur ka fëmijë nuk mund të kemi asgjë në dorë. Është në dorën e atyre tani. Historia është të kënaqen, të ndjen mirë, për ne më është e mjaftueshme. Pra, Darin, nëse flasim për një fest, për një fëmijë 2-3 vjeç, sërish është faza që ai nuk kupton, pra 4-5 e lartë do t'ishte një impenjim më serioz? Po, normalisht ka ndryshim. Për shembull, festat që festohen për fëmijë 2 vjeç, ne kemi pak vështirësi. Pse? Sepse nuk është as në kopësh, as në çerdhe, në përgjithësi festohet me familjen dhe të ftuarit. Fëmijët e tjerë janë të moshave të ndryshme, gjë që është shumë e vështirë, është një sfidë për ne. Domethënë që fëmijët të moshave të ndryshme të arisht i bësh të gjithë së bashku të njëri tjetrin. Dhe plus një e pëlqen personazhin që kanë zgjedhur prindi, se në këtë radhë zgjedh prindi, për shembull mund të jetë Minnie Mouse, që e pëlqen shumë. Po, fëmijët përgjithsisht. Fëmijët e vegjël e pëlqejnë, e përqafojnë, i kapin flokët.
fëmijët e tjerë, shumë mund të jetë 10 vjeç vllai, e shikon kështu, nuk i pëlqen mini. Është një sfidë, po është bukur edhe kjo. Pra, ndërsa mosha më e vështirë, Jorida, kur ju filloni dhe mendoni tani çfarë duhet bëjmë, sepse është e vështirë të gjesh dhe mendjen e fëmijës në atë moshë. Jo, vështirësia, të flasim sinqerisht. Vështirësinë më të madhe e ke të rriturit, sepse duan ndonjëherë dhe të realizojnë atë që s'kan pasur për veten e tyre. Kurse të flasësh me fëmijët, domethënë vështirësia është kur duhet bëhet surprizë. Kurse kur është fëmia prezent, është shumë e lehtë, sepse arrin ta kuptosh. Mjafton me atë shikimin kur shikon fotografitë, ato personazhe dhe ti e di se çfarë kërkon. Moshat më të bukura në eksperienca jonë, janë mosha 5 vjeç, 8 dhe 10. Janë festa të ndryshme nga njëra tjetra, fillojmë të 5 vjeç që është Borbarda, Mini, to personazhet më klasik. Pastaj shkojmë tek 8 vjeç, janë princeshat, Wingsat, 10 vjeçët pastaj janë Piratët e Karaibeve, High School Musical. Do me thënë çdo moshë ka të personazhin e vet. Që përgjithsisht fëmijët janë aty, kur flasin për moshën, kanë edhe porallat dhe themi apo personazhet e dashur. Dhe festat më të bukura dalin kur e bën me kopshi, që janë një grup mosha, me klasën. Ajo është festat më... Edhe ju, si ta Dorina, keni më të lehtë, se dini që do i përshtateni kësaj moshe, kësaj kategorie. Sepse ngelen të kënaqur që të gjithë, kjo është kryesorja. Thela, në çfarë moshe mund që t'i bëjmë festë surprizë fëmijës, që ai të mos e di, ku e kupton pra surprizën në këtë rast? Nga 4 vjeç, 5 vjeç, mendoj unë që është si surprizë që i bën dhe që e kupton më mirë surprizën dhe i duket reale personazhit që vijnë. Për shembull kur thon Borbarda, se flasik për Borbardën nga që e kam pas bërë vetë. Borbardën e ndjej dhe fëmia dridhet kur të prek, emocionohet, ka një nuk mund ta përshkruaj dot me fjalë, sesa në ato moment kur e ndjej fëmijën me të vërtetë shumë të emocionuar dhe nuk i besohet kur unë do largohem nga festa. Qesh nga të qeshurat e fëmijëve. Me qëse jemi ke pjesa e moshës, se ka gjithmonë kuriozitet për të ditur në këtë moshë 4-5 vjeç, fëmijët i konsiderojnë real personazhe, pra kur shohin Borbardën mendojnë se vërtet Borbarda ka ardhur aty. Kjo është e bukura. Domethënë dhe ne emocionohemi të meshë shumë kur janë ky grup moshash, se me të vërtet të duket vetja në thonjza si princesë. Reagimi më i çuditshëm nga që ju keni marrë, goja hapur, dridhet komplet, vërtet, ka shumë. Nuk të lejon të ikësh në festa, të mba përdore gjithkohë. Kështu që të krijohet ajo bindja që do rish të presësh, sepse është emocion edhe për neve ajo që përjetojmë. Por gjë më kryesore janë detajet. Princeshat kanë detaje dhe fëmijët janë shumë të vëmendshëm. Nëse ti ke realizuar detajet, ato më kryesore, e ka arritur dhe fëmija beson që ti e i vërteti. Nëse të mungon diçka, pra po të mungoj një gur në fustan, po them që ajo princeshe ka. Më ka qelluar një rast të tillë, bëja një princeshë bjonde dhe në një moment kish lëviz parukja dhe më dukeshin flokët. Ishte pikërisht Rapunzel dhe më kish lëviz parukja, më dinte pak floku kaf këtu. Një fëmijë më thotë që ua, ti pas ke flokët kaf brenda. Ka ngelur shumë keq për momentin dhe i them pastaj që po në fund të filmit, a ke parë filmin? Po e kam parë. Princi ja pret flokët Rapunzel dhe kthehet me flok kafe. Po, e vërtet. Kurse paruket e verdha i kam vënë që ti të kujtosh Rapunzelin origjinal. Po, ti e vërteta. Po ishte një moment shumë i vështirë. Sepse janë shumë të sinqertë. Po, shumë të sinqertë. Të mos të kesh situata të vështira që fëmijët të vënë tilla pozita. pozita. Gjë që bën atë të kontrollojnë varshën që ke vënë rrethi në kokë. Mua më ka ndodhur njëherë me këpucët, që isha Borbarda, kisha këpucët, balerinat që ishin enkas me xixha të zeza dhe çuditërisht i donin të kuqet. Unë njëri vishja balerinat e kuqe, njëri të zeza dhe Borbarda ke ndëruar këpucët. Ndërsa nëse flasim për rikjet e djemve tani, sepse personazhet e princesha, Borbarda e tjerë janë të vajzave. Për personazhet e çunave janë superherojnë, Spider-Man, Batman, Pirati, edhe Klouni, shumë i preferuar. Klouni në fakt që është i përbashkët, si për goca dhe për çuna. Sidomos Klouni përdoret te fëmijët 1-2 vjeç që ka shumë grup mosha. Dhe Klouni mendoj se i përmbledh të gjithë, thjesht bën një lojë magjie, një lojë tjetër, kështu që nuk është shumë i personifikuar, se sa një superhero për ditëlindje ka ndodhur, do të vi Supermani.
Edhe njëta është edhe me çunat, me emocionin, me... Darina, ishte pyetje që ja bëra dhe fëmijëve në fakt për kuptuar se çfarë ata duan. Sipas mendimit tuaj, çfarë nuk duhet të mungojë në një festë fëmijësh? Pra nëse prindrit nuk kanë të gjitha mundësitë apo kushtet për të bërë një festë vërtet me të gjitha elementet e nevojshëm që do t'i duhej një festë të vërtet. Por të paktën disa detaje. E realizuar vetë nga prindit, pa nevojën e profesioniste, ka nevojë e para një nuk do të mungojnë të llëmbacet, që dhe nuk është në një çmim i papërballueshëm. Të llëmbacin ngjyra. Duhet të mendojnë për detajet, për shembull tavolina e zbukuruar me ngjyra, gota me ngjyra, peceta të palosura në mënyrë të veçantë. Ushqimet jenë sa më ftuese për fëmijët, jenë me ngjyra të vendosura në forma të bukura. Dhe e rëndësishme është që prindit të mendoj 1-2 lojra. Të mos mungoj fantazia, 1-2 lojra që nëse janë mbledhur vajzat, shoqet e vajzës, për shembull një festë me bizhama do ishte e bukur, ta organizonte vetë prindi. Thjesht të tregojnë disa histori. Një festë për çunat, kërkimi thesarit, fshet diçka në shtëpi, në ambientet e shtëpisë dhe fëmijët vend ta kërkojnë. Do të thënë që prindi po të ketë dëshirën, po për mendimin tim e rëndësishme është janë të llëmbacet, që japin atë idenë që këtu është festa, edhe këto lojrat. Edhe pak tolerancë në të ngrënin ato që nuk i lejon nuk të hajnë këtë ditë, edhe harova dhe diçka dhe muzika është shumë e rëndësishme. Do flasim edhe për këtë sigurisht. Muzika që do të thot, kush mund ta përshkruaj këtë pjesë? Pa festë s'ka muzikë. E sigurisht. Muzika e fëmijëve? Nuk e gjë. Muzika që fëmijët duan? Nëse jemi në shtëpi, po themi, sigurisht që dim 2-3 preferenca të fëmijëve, pastaj pjesën tjetër? Flasim për çfarë do lloj moshe, pëlqejnë edhe ato këngët që i dëgjojmë nëpër pabe. Kështu që duhet të kesh shumë variacion, sepse ka fëmijë që 5 vjeç i din të gjitha këngët. Duhet kush është hiti i momentit. Për shembull tani është Gangnam Style. Nuk mund të mungojnë në festë Gangnam Style. Dhe ne detyrohemi të bëjmë koreografinë tonë, ta përshtatim si personazhe që jemi dhe ta kenë dhe më të lehtë fëmijët të kërcejnë. Kemi pasur kërkesën më të veçantë për një ditëlindje, kërkuan personazhin e Gangnam Style të vinte në festë. E na u desh, ishte shumë e vështirë se s'ta kish vajt në mendje të bënim diçka të tillë, por nuk donim që të dorëzoheshim që mos ta bënim. Gjetëm ato veshje të mësuam, ato syze të munduam ai çunin ta bënim çik më të shëndor siç është për këngëtari. Mësoj kërcimin brenda 2 ditësh, sepse kishte një kohë shumë të shkurtër me ato veprime që bënai në she dhe jemi kënaqur ai shumë neve në realizimin e saj. Dhe fëmia kur e ka parë ka ngelur kështu dhe i thash në fund, kush ditë ma përkthej qa thaj? Asaj që po e bënde nuk di. Ndërkohë, nëse mund t'japim disa sugjerime, të paktën ditëlindja e cilës mosh nuk duhet kaloj pa festuar. Pra, ndoshta vit për vit nuk mund të bëjmë një festë gjigante, por që... Rëndësishme është mosha 5 vjeç dhe 10 vjeç. Ne ato shikojnë që festojnë më shumë. Për shembull te 10 vjeçarët është pak e vështirë surpriza. Nuk do ta sugjeroja shumë surprizën, festën surprizë, sepse varet se çaj pëlqen dhe kanë dhe një moshë pak rebele, se je fëmia mon. Do jetë më mirë që të Kështu që e mira është prindit të bashkëpunoj me shoqen e ngushtë, shokun e ngushtë në rastet e 10 vjeçarëve. Për të kuptuar se çfarë. Por nuk e rekomandoj surprizën për këtë moshë. Vërtet. Ose duhet jetë shumë e menduar mirë. E menduar mirë në detaje dhe me një bashkëpunim shumë të ngushtë me shoqen ose shokun që i di shihet dhe çfarë mund t'i pëlqejë. Stella, për të krijuar dhe një ide të prindërve që kanë dilema, më mirë të bëhet një festë në shtëpi, një festë në lokal apo një festë në kopësht? Një nga fëmijët tu na tha në kopësht në fakt, po edhe në rastet ku fëmijët nuk e kemi në kopësht. Unë mendoj sa fëmijë do ketë. Nëse do jenë pak fëmijë, mund ta bësh shumë bukur dhe në shtëpi. E realizon. Megjithatë, nëse do organizoj një festë me animator, do preferoja ose do sugjeroja të organizoj në një ambient në lokal, ose në kopësht, në shkollë dhe në klasat kemi bërë. Sidomos në këto shkollat 8 vjeçare kemi bërë shumë surpriza në klasë. Sa ka rënë zilja, ka hyrë personazhi preferuar. Kështu që varet nga numri i fëmijëve për mua ku do organizoj. Varet nga numri i fëmijëve. Mirë, të shohim mirë se ç'po ndodh ndërkohë në krahun tjetër. Kush nga fëmijët e ka lyer fytyrën? Kalamaja, kush e ka lyer fytyrën të vikur e mua ti shoh pak, o sa të bukura jeni bërë. Si flutur, ndërsa ti ke bërë, ja pasi të shohim nga afër.
O, të lush, unë këtu? Ashtu, ajde edhe ti me mua? Ua, po ku do ulemi të gjithë neve, ja do shtyjem unë një qik, ti me gjithë zemërën tënde ajde këtu. Edhe ti hajde një këtu që t'ju shohim një qik se sa të bukura jeni bërë. Ti e bërë si mace, po ti? Ti ke bërë ca lule të vogla, edhe ti një lule. Ti ke bërë një flutur. Ato here. Të pëlqen si e bërë kështu? Ha, ku pa e shikon aty përballë, të pëlqen? Po ti që e bërë si mackë vogël? Po, macë është ajo. Nuk e bojën? Pëlqen. Të pëlqen. Mirë, po ty? Po, edhe mua më pëlqen. Të dojën dhe një gjë tjetër? Jo. Se e bëjmë po të duash, këtu i kemi bojrat akoma. Ka turp, ndërsa ti? Po. Çfarë ke bërë kështu? Çfarë do kam bërë? Flutur. Një flutur të kam bërë, mirë. Ne do vazhdojmë të pikturohemi, do shkojmë në një hapësirë publicitare dhe pastaj do kthehemi të flasim edhe për festat e të rriturve. Sigurisht u përqendruam në këtë pjesë tek festat e para që ne nisim të festojmë, sepse janë kujtime shumë të bukura, janë emocione të veçanta që nuk ka se si të harrohen as nga prindrit dhe as nga fëmijët, për më tepër kur vitet kalojnë mendoni sa bukur do jetë kur fëmia juaj të shohë fotot e një ditëlindjeje 3 apo 5 vjeç, se çfarë ata kanë menduar pra prindrit të festojnë bashkë me ju. Shkojmë në reklama, do kthehemi me të ftuar të tjerë për të vazhduar diskutimin edhe për festat e të rriturve. Publicitet! Mi do re,